Sot vendosëm ndaj me ju një lajm shumë të keq për mbajtjen e procesit zgjedhor të 30 qershorit. Kandidati i Bindjes Demokratike në zonën e Çorovotës, zoti Davis Hebibasi, u trahet nga gara pas presioneve të forta të bëra ndaj tij nga njerëzit e qeverisë. Zoti Hebibasi ndjehej terrorizuar dhe nuk pranoi të jepte shpjegime për arsyet e tërheqjes tit papritur, dhe kjo e bën edhe më të rëndë situatën. Një ditë më parë ishte paraqitur në selinë e Bindjes Demokratike në Tiranë shumë entuziazëm për një rezultat surpriz në zonën e Çorovotës pas takimeve të bëra me banorët atje. Ne kemi dyshime të forta se prapa kësaj historie qëndron kandidati rivali i Partisë Socialiste së bashku me deputetin Andor Shameti, të cilët me sa duket janë ndier të friksuar nga rezultati. Me gjithë ftesat e përsëritura dhe lutjeve tona për ta rikonsideruar vendimin, zoti Hebibasi nuk pranoi të rihynte në garë. Tërheqja e kandidatit tonë në skrapar është një paralajmërim i fortë se Rilindja është vendosur që të konsiderojë këto zgjedhje me një kandidat të vetëm edhe në ato zona ku kanë kandiduar njerëz të opozitës. Bindja Demokratike paralajmëron kryeministrin Rama se do të mbajë të gjitha përgjegjësitë për prishjen e zgjedhjeve të 30 qershorit në Shqipëri. Ajo i kërkon organeve kompetente një hetim të plot dhe i bën thirrje faktorit ndërkombëtar që të monitorojë rreptësisht procesin. Sepse këtu nuk ka asnjë garanci për votën, sako që kërcënohen dhe intimidohen edhe vetë kandidatët e opozitës. Faleminderit.